krahas dy muzikantëve, në fakt njëra është Liri Rasha dhe Ingrid Jushi, që në fakt janë të dy emra që i keni dëgjuar, përfaqësojnë muzikën Dibrane, por më shumë përfaqëson Mami. Mirë se erdhët dhe faleminderit që keni ardhur këtu në studion tim. Mirë se erdhët. Se ju gjetëm dhe faleminderit nga ju që na ftuat. Jeni shumë të mirë, Ingrid, mirë se erdhe. Faleminderit edhe, faleminderit që na ftuat. Ingrid, mund të them që edhe ti e përfaqëson disi këngën Dibrane, se Mami është Bilbili i zonës Dibrës dhe patjetër e përfaqëson më së miri. Por Ingridi, çfarë titulli mund të? Unë them që përfitoj nga kjo gjë. Përfituese e titullit. Jo, unë përfitoj nga fakti që Mami është këngëtare dhe unë edhe ti nga mbrapa. Vazhdoj edhe përpasoj këndoj edhe këngët e zonës ku kam lindur dhe jam rritur. Unë kam lindur në Peshkopi, kështu që jam rritur me ato këngë. Të kap ajo, princesha le ta themi, të japim një titull. Asa më pëlqen. Zonja Rasha, faleminderit që keni panuar të jeni sonte në studio, por do doja të flisnim pak për jetën tuaj të muzikës. Ju kemi parë të këngëmoj fillimisht këto kohë. Ku Nata Dibrane ishte nata ku ju morët pjesë. Si është tani kur e shihni jetën tuaj, karrierën tuaj me një sy nga larg? A është një karrierë që ju keni marrë atë që keni dashur, një karrierë që jeni vlerësuar, se për të vlerësuar jeni vlerësuar me titullin mjeshtër i madh, ëh? Shumë, më kanë në dashur dhe më kanë vlerësuar, me të thënë të drejtën, nuk kam pas titullin artiste merituar në monizëm. Më vonë kam marrë mjeshtër i madh dhe më vonë të shivon fare, kam marrë dekoratën kaluarse e urdhrit Skënderbeut. Pra ndihesh e vlerësuar? Shumë e vlerësuar jam, e falenderoj shumë ata që më ndjekin, sepse nga ata jam kjo që jam. Po, kush ishte ai që ju tha që ju këndoni, kush ishte ai që ju shtyu drejt muzikës? E kujtoni momentin? Të them të drejtën, familja ime, unë jam rrit në një ambient muzikor. Unë kam pas babën veti gjashti vla, ku gjithë se cili për këtyne kishte një instrument. Dikush fizharmonik, dikush violin, dikush shifteli, dikush shibin të fyllit. Po gjithmonë, dhe më thënë veshë im, ka që një rahur me notat muzikore. Edhe këngën e kam filluar në mënyrë komplet private, pam një gjukush. Mos ta zgjasim shumë, se ndoshta s'na del edhe koha, po kisha shumë dëshirë që të aktivizohesha me grupe më të mëdhaja. Kur akoma se kishin marrë vesh familja se sa unë kisha e aftë deputoja në një skenë. Edhe i them një shoqësimi, i them, a ka mundësi ti thush, u thecit artistikat, herën atë ko ndjes pas ishte Gjelal Qerpja. Ka mu si të thurë Gjelali të më aktivizoj, se edhe unë ditë këndoj. Ajo më thotë po. Një gjë e tilë nuk u bo, por një ditë më zbulën mësusi matematikës. Unë po kënoja në hesap tim në një... Në një ambient. Ambient të aty afër shpis, a i këshkalu aty afër dhe më kështë një gjuhë. Që që aji më aktivizoj me grupin e shkollës, kaluam në zonën, grupin e zonës, Zaldardës dhe unë direkt shkova në Peshkopi, ku edhe ati vazhdova shkollën e mesme. Sa vjeç keni qenë? Kam qenë 13 vjeç ku jam. 13 vjeç. Po nuk besoj se kishit ndërruar këtë karrierë. Pra nisi si pasion, por që nuk mendua që ju do bëshit një emër. Jo, nuk e kam ndërruar, të më thonë, një këto vlerësime ka që të më dhaja, po mbështetjen e kam pas të mirë, të them të drejtën në Peshkopi, që në fillimet e mija, ku aty udhëheqës artistik ishte Laim Kolla, një ndihmë të madhe më ka dhënë, ke pasur support? Afru, po, support jashtëzakonisht të madhë nga ata që më kanë pritë. Pastaj shkallë. Pastaj është histori, e gjithë gjë tjetër. Ndërkohë Ingridi vjen nga një familje artistash, po Ingridi ka një gjë shumë të veçantë sepse ka bashkuar profesionin e mamit dhe profesionin e babit dhe bën të dy. Pra, të dyja i bën dhe juridikun, bën dhe këngëtaren. Pra un jam shembulli konkret kur fëmia merr nga profesionet e dy prindërve, pra ndikimi që ka prindi tek fëmia, nëse edhe në mënyrë të jo të drejtë për drejtë. Që e vogël ndroja të bëhesha pjesë e strukturave të drejtësisë. Dhe ndërkohë më fali Zoti mundësinë ose talentin për të qenë edhe këngëtare.
por dua të them që këto dy profesione më shkojnë paksa në kundërshtim, ëh? Po. Përplasen pak në fakt. Gjithmonë jam shumë juriste për të qenë këngëtare dhe shumë këngëtare për të qenë juriste. Këtë përdor si shprehje, por realisht është e vërtetë se të pengojnë në secila të pengon tek tjetra. Pra duhet të kishe zgjedhur një profesion tjetër, le të themi për të bërë zmetin këngës. Të kishe zgjedhur diçka më afër këngës? Po kam përshtypjen që kjo shkon me natyrën. Si duket, natyra ime është paksa e dyzuar. S'ke vendosur akoma që të bësh kur tritesh? Jo. Do ta mendoj. Po, ti e ushtron profesionin e juristes, ëh? Po. Je, si më thon, e punuar në administratë publike. Kam punuar në profesion. Si të shohin kolegët e punës kur të shohin si këngëtare? E di si ndihesh? Faktikisht nga kolegët marr shumë qëndrime pozitive. Dhe është kënaqësi kur e ndan atë kënaqësinë e momentit që përjetojmë ne artistët, e ndan dhe me kolegë të një profesioni tjetër. Është ndjesi shumë e bukur. Ti e shoqëron mamin e për evente, pra si funksionon apo i bën vetë koncertet? Ne kryesisht këndojmë bashkë. Këndoni bashkë? Do më thëmë në për evente, dasma, gëzime familjare e tjerë me radhë. Këndojmë bashkë, edhe në për koncerte, ka rastisur shumë shpesh të jemi bashkë. Kemi kënduar dhe vetëm, por kudo që është mami, unë jam kështu si taksistja. Ja, të nga mbrapa. Edhe një kritike shumë e ashpër. Kundrejt teje? Po, po. Edhe kundrejt vetës, por... Edhe kundrejt vetës, po. Duhet jetë mami kritike, po si është mami? Është kritike? Jo, unë jam me këtë që... Më falë. Jam me këtë iden që... Diçka që është për të korrigjuar, vlen të thuhet në atë moment se më mirë korrigjohet aty se sa të rrish të vuash pasojat e një gabimi muzikor. Kështu që unë jam kritika më e madhe e mamit edhe më e madhe vetjes. Më pëlqen që është e tillë. Më pëlqen. Po nuk e di se zakonisht këngëtarët preferojnë që fëmijët mos i drejtojnë drejt artit. Nëse ata kanë dhunë ti, aty s'ke çfarë bën. Por ti çfarë ke menduar? Për vajzën ke dashur që të merret me muzikë? Kam dashur që të jetë pjesë e muzikës, por kam dashur të ketë edhe një profesion tjetër, të them të drejtën. Për arsye se muzika të lenë para kohët, lenë në rrugë. Nështë zanati tjetër të shtynë, dhe me thanë. Të mbanë. Këtë e kam pasë dëshire, me gjitha të më shtralizu dëshira me Ingritin. Je krenare sot me qëfar ka arritur Ingriti? Jam shumë krenare. Dhe përpos artit, që futet në dy rrymat, edhe në muzikën populore dhe muzikën e lehtë, është edhe një juriste shumë e mirë, shumë e përgatitur. Si skuqet, e di që komplimentat nga prindri janë pak të çuditshme kur i di që të gjithë i marrin me rezerva. Por unë dua të pyes pak, duke qenë se je re dhe ndjek edhe anën tjetër të muzikës, më të lehtë, muzikën e lehtë. Pse ke zgjedhur muzikën popullore? Po, muzika popullore ka ardhur natyrshëm. Muzikën e lehtë e bëja, sepse më thonë që më shkon më shumë se sa popullore. Të thonë që të shkon? Po. Por me muzikën popullore, sot... Fitohet më shumë? Fitohet më shumë. Fitohet më shumë. Ose, ndoshta nuk fitohet më tepër, sepse unë nuk jam në treg në atë kulmin tim, sepse ndoshta do fitoja si të gjithë këngëtarët e muzikës lehtë sot. Por me muzikën popullore kam gjetur paksa veten për të adaptuar pas një shkëputje të madhe që unë pata. E në fakt dole në temë se doja të të pyesja, ju keni folur shumë hapur dhe pata bu për shkëputjen që pati Ingriti për shkak të një problemi shëndetësor që pati. Si përjetohet nga një prind kur fëmia ka një shqetësim të tillë? Gjelet një ëndër e keqe as sa të kesh jetën. Nuk arrin asnjëherë. Unë kur kthehem dhe e mendoj, jam po në të mes të ankthit. Kështu që s'du të kujtoj kur. Po, pa tjetër mund të lini një mesaj për këtë gjë. Pra, si superohet, si duhet të përbaloj një print këtë gjë, nëse i qëllon? Print, duhet të mendojsh vetëm më të mirën, të rrish fëmis, mos i boft të kujt vaki, po duhet të rrish fëmis edhe duhet të ushqesh optimizm, vazhdimisht të këfëmija se njëri u kur është smurë, donë optimizm. Nuk donë të bishë edhe vetë në atë gjendjen
E keqe sepse e dëmton shumë. Ingrid, ti e ke më të lehtë ta flasësh këtë problem? Ti ke pasur një kist në kokë, nëse zgabojnë, çfarë moshe ke qenë? Është zbuluar në 2006 dhe 11 ditë më vonë jam operuar. Nuk e kishim ditur që kisha i qik... kisha kapacitet të trurit më të madhë. E tregoj me sarkazëm, tani. Jo, realisht, më shfaqi problemen, nuk lash terapi pa bërë për të mos shkuar tek problemet e neurologjike, po më në fund doli që unë kisha një kist. Fatmirësisht, ishte beninjë, apo ishte i lindur, si që themi ne në gjuhën e përditshme. Operacioni shkoi shkëlqyshëm, unë dola shumë mirë nga operacioni, ankthi normalisht ishte shumë i madh, se unë shkoja me këmbët e mia në operacion dhe nuk e dija se si do dilja. Ishte koshente në çfarë po vete vendosi. Vendosa që të operohen këtu, sepse në atë kohë ishte periudha e vizave, visa dilin me shumë vonesë, mendova anë të tjera që prindet e mi nuk dinin gjuhë huaj si do vërtiteshin spitaleve në përbotë. Dhe vendosa të operohen këtu. Isha 21. 21. Mirë, ishte në një moshë që vendoste... Një moshë isha e pjekur, nuk është se mora në një vendim... Ishte vendim pragmatik. Dhe sa zgjati gjithë kjo periudhë e kurës, gjithë trajtimit, derisa u riktheve në normalitet? Trajtimi nuk kam patur përveç se me një ilaç për të mbajtur trurin të qetë, që të mos kishte këto spazmat. Ndërsa pjesa e të tërhequrit nga muzika zgjati pak si tepër, sepse unë nuk duhet përjetoja emocione shumë të forta. Pasa kohë është u riktheve në muzikë? Unë në fakt jam rikthyer mbas një viti, por jo në skenë. Jo në kompeticione, jo në organizime që mund më jepnin emocion të fortë, në dasma. Sa më largë emocionit. Në dasma, sa më afër publikut isha shumë komode. Po tani arrinë të e ke rimarë atë situatën në dorë? Patjetër, ajo situatë u rimor flet për emocionet. Për emocionet dhe për koncertet. Emocionet prapë vazhdoi të përjetoj shumë keq. Por kështu kam përjetuar gjithmonë. Po mirë, ke dhe çik shpirtin e artistit, kështu që s'ke ku shkon nga kjo punë. Ndërkohë duhet të ndalesha pak edhe tek bashorti, te babi i Ingridit, një suport shumë i madh për ju, tani me dy artiste në shtëpi, ai vetë jurist. Si ka qenë? Dhe si jeni njohur me babin e Ingridit? Njoja ka qenë se aty ku jetonim në Peshkopi ishim këjshi. Edhe njoja të para aty fillun. Sa vjeç ishit? Unë isha 23 vjeç. Punoja në Shpit Kulturës. Edhe tek puna, dritarja e ati korespondonte kërshi punës time. Do me thanë, ati fillu njohjet e para dhe kështu vazhdu. Po, a i duke qenë se ka pasur dhe ka ende profesionin e juristit, sa e ka kuptuar punën tuaj, sa ju ka ndihmuar? E kam pas gjithmonë bështetje. Bështetje të fortë në punën time, sepse fillimisht e pati një qik të vështirë për arsye se a i nuk kishte të bënte fare me artin në gjakun e vetë. Po. Dhe me thonë, arti për herë të parë në familjen e ti isha unë. Dhe fillimisht e pati pak të vështirë, pas taj e kam pas vazhdimisht një mbështetje të fortë. Sidomos, mas i lindën dy fëmijët, a i ishte... Aty për ju? Aty, non stop ishte aty. Dhe është. Dhe është, pa tjetër. Po, nuk e di qëfar ka menduar ku ka thonë mos më doli edhe... Vajza dhe një këngëtar? Jo, vajza. Çuditërisht për mu ka pas shumë dëshirë që unë të merre me artin. Që unë t'jem në qendër të vëmendjes, t'jem më e vlerësuara si çdo prind në fund. Ju keni edhe një fëmijë tjetër? Po, kam edhe një djal. Djali është më i madh? Një vëlla, më i vogël. Më i vogël. Ai ka lidhje me juridikun, me artin? Me juridikun ka, me muzikën nuk ka. Ai nuk këndon, po thua. Është kritik shumë i mirë. Djali është kritik i muzikës shumë i mirë.
Do me thënë, kap gjdo loj stonature, gjdo loj... Gjdo loj gabime. Gjashmërijet muzikës, për shemull, kur bën festivale një në tjetë. Po, po, po. Po, në gjashmërijet muzikës si, i kap shumë. Po, mirë, pak të nëshë një kritik. Pashtë kritik shumë i mirë. Ingrid, beson që e ardhme jote është në muzikën populore dhe... Lëtë themi, e ardhme jote full time në një profesion. A mund t'i ndash këtë zidhje? Atëherë, muzika për çdo artist, jo vetëm për mua, muzika është një profesion që të le shumë shpejt. Mos shohim artistët italian, sepse ata kanë një karrierë tjetër, kanë tjetër lloj muzike. Por në përgjithësi, muzika, intensiteti koncerteve dhe eventeve, të le në një moshë shumë të hershme. Dhe pastaj artistët pësojnë ato problemet nuk po them depresive, por ndryshimin e përjetojnë shumë keq. Dhe unë këtë nuk e dua për veten time. Jam munduar që të jap vetes një opsion tjetër përveç muzikës, që në rastin e pandemisë më rezultoi efektiv. Efektive se vazhdove. Po. Por gjithsesi unë nuk e shikoj vetëm tek muzika. Unë mendoj që për një kohë shumë të shkurtër ndoshta do shkëputem. Përfundimisht, por... Mi, pritë se je herët akoma. Një, kohë shkurtër është 10 vjetë. 10 vjetë, mirë, edhe më shumë në shkosh, edhe më shumë në shkosh. Po si eshe tregun, do atë pysë dhe mamin, tregun e muzikës populore, si eshe, zonja Rasha, sepse shojmë një ndryshim edhe tek muzika populore, shojmë edhe këto bashkëpunimet, ndërthurjet, të çuditshme, si eshe një artiste si ju? Ka muzikë të mirë populore sot? Një artiste si unë edhe gjithë brezim, dhe me thanë, shef vete një qikë jërë në avantaj, për arsye se të shpodil një loj muzike që edhe atë që po mundohen të bëjnë muzikë të kontroluar, fjela vjenë, prapë se prapë janë të detirum të kalojnë të ajo talavaja famshme, sepse duhet t'i shkësh dasmorit për kame. Guptaj. Se sa do... Dë gjithë këngëtarët, po thuj se, po angazhohen për dasma, dhe me thonë, evenimente familjare, si që është synetije, ditlindje, gjitha këto i bëjnë me... Me dasmë, me muzikë. Edhe kanë ndryshuar dhe rrymën muzikore. Edhe kanë ndryshuar dhe rrymën muzikore. Kjo... Do të i hikje koha edhe kësaj gjendje, të kthehet prapë se ka fillu. Ka fillu. Ka fillu të zvej, muzika e mirë fillë të shqiptare. Mirë, në cika që kemi dy artiste, të paktën në aktive, ndë në muzikë, kemi projekte të reja, Ingrid? Po. Do kryosht diçka me mamin, pa mamin? Pa mamin. Pa mamin. Pa mamin. Ja, mund jetë edhe me mamin, por jo, kam disa plane, prap janë muzikë populore. Duket sikur kam gjetë rahat tek muzika populore. Do kryosht këngë të reja, covera? Do bëj këngë që janë kënduar, sepse në ndryshim nga jo që tha mami, unë nuk mendoj që muzika sot ka shumë krim të ri. U mendoj që po ri përpunohet muzika e vjetër. Kështu që do rikthesh disa këngë të vjetër? Si pas tendencës e tregut, do ri përpunohet disa këngë të tjera. Fantastike. Atëherë të presim të vish këtu të promovosh këngën tënde, atëherë. Tjetër. Zonja Rasha, faleminderit shumë që ishit sonte me ne. Ingrid gjithashtu, shumë suksese dhe faleminderit edhe një herë për këtë intervistë kaq të bukur. Falenderojmë. Ishte kënaqësi. Ne do shkojmë publicitet, jemi pas pak në pjesën e fundit.